Kolegun Arsen Rus dhe kam në këto momente në komunikim, po për këtë çështje dhe për ngjarjen e djeshme në Durrës. Arsen, jemi sërish së bashku, ndërkohë që kemi në ekran, edhe po shohim pra kamerat e sigurisë. Çfarë mund na përcjellësh edhe në lidhje me një SMS që dje pak a shumë bëri publik Armand Duka? Përshëndetje, Andi, janë këto kamerat e sigurisë në pjesën e jashtme në rrugën e lagjes banesës Kreut Federatës Shqiptare të Futbollit, zotit Armando Duka. Janë sekuestruar tashmë nga policia, cilja ka nisur hetimet dhe kërkimet për gjetur të riun i cili me një kapuçi veshur sportiv afrohet dhe plot në 37 sekonda i kryen aktin kriminal atë të vëzhgimit të rrugicës nëse ka apo jo kamera pjesa e banesës përballë, por gjithashtu afrohet në një qetësi nëse mund themi olimpike, në fakt pasi ata që veprojnë në tilla kushte kanë edhe rëndesën apo presionin psikologjik për të vepruar sa më shpejt. I riu vepron tepër ngadalë, afrohet para banesës, nxjerr nga xhepi lëndën plasi dhe më pas nëpërmjet një ndezëse ai ndez fitilin dhe largohet me vrapa. Ajo çka duket nga pamjet e kamerave të sigurisë tashmë të administruara, jo vetëm prej familjarëve policisë grupit hetimor, është fakti se i riu largohet me vrap, hypën në një automjet dhe më pas humb gjurmët. Është identifikuar tashmë në pjesën e një identikiti, është një njeri rreth moshës 26-27 vjeç, i cili i veshur me tuta sportive, me atletet bardha, afrohet, vendos lëndë eksplozive dhe në 37 sekonda është i gjithë veprimi. Nuk vonon në pak sekond, në pak minuta dhe mbritja e policisë, e cila fillon me një herë vendosje një perimetri sigurisë, por ajo që ka duket të paktën nga pamjet filmike, është edhe reagimi i fqinjve aty për balë banesës e zotit Duka, rezulton nga pamjet filmike, që personi i parë që del sapo mbrin edhe policia është një zonjë moshuar e cila del për të parë se çfarë ka ndodhur pas zhurmës që ka dëgjuar. Në fakt prej ditës së djeshme gjithçka ndodh rreth orës 10:03 minuta të mbrëmjes së 24 janarit 2022, qyteti Durrësit thuajse është dëgjuar në pjesën më të madhe të qytetit të Durrësit ky shpërthim me lëndë eksplozive. Në më pak se 100 gram tritol me një fitil përcjellës apo fitil ndezës është përdorur. Nuk kemi të bëjmë me një bombë apo lëndë eksplozive të telekomanduar, kemi të bëjmë me një sasi të vendosur nëpërmjet fitilit në cepin e derës së jashtme të hyrjes së banesës së zotit Duka. Zoti Duka ka deklaruar pak në reagimin e tij mbrojmën e djeshme se në atë banesë ndodheshin bashortja dhe djalit, të cilët patmirësisht, jo vetëm pse ndodheshin aty, po askush nuk ka psuar lëndime, pra nuk kemi dëme në jetë njerëzore, por kemi dëme materiale dhe tjetë grupi hetimor i cili do të zbuloj se çfarë ka ndodhur. Aktualisht dhe prokuria e Durrësit ka angazhuar një prokuror për të hetuar këtë ngjarje, por jo vetëm, është edhe policia e cila është bërë pjesë e këtij hetimi. Faktën si pas burime për report televizion, prokurori gatshëm e cila është pjesë e këti hetimi dhe po drejton në hetimin së bashku me policinë e Durrësit dhe policinë e shtetit dhe departamentit e krimeve ndajetës, është zonja Teuta Rudha. Një detaj tjetër në fakt që reporti ka mundur mësoj interesuar pranë grupit hetimor, se përsa i përket mesazhit kërcënues që kam mbritur në numrin celular të zotit Armando Duka, të cilin ai nuk e ka denoncuar fillimisht në polici, por e ka bërë publik mbrëmjen e djeshme, prej mbrëm policia ka nisur verifikime të rezulton se dhe si pas vetë verifikime të zotit Duka, por edhe nga verifikime e policisë, ai është Sabian Rapushi, është një djalë i ri nga Tirana, por ai pretendon pak nga deklarimet e policisë që s'ka lidhje fare me mesazhin kërcënues, nuk e njeh zotin Armando Duka dhe s'ka bërë kurrë në jetën e tij të tilla veprime, por është vetëm një shitës si numrave të telefonit dhe kjo është arsye pse e ka regjistruar numrin më parë në emrin e tij e më pas e ka shitur në tregun e zi. Pandi. Mirësen, faleminderit për këto detaje. Jeshim me kolegun Arsen Rusta, zhvendosemi pak në Durrës me kolegun Aldo Mustafa, i cili mbrëmjen e djeshme për edhe mirë pas ngjarja është regjistruar, është zhvendosur në vendin e ngjarjes dhe në përsjell një panoramë edhe më të detajuar. Aldo, jemi sërish së bashku, kemi disa momente që shohim kamerat e sigurisë, çfarë mund na përcjellësh, nëse le të themi mund bësh edhe një lloj pasqyrimi të ambientit që ndodhet aty, mënyrën pra si ka vepruar i riu.
Të përshëndes, Andi, atëherë kemi mundur të sigurojmë pak më parë pamjet nga kamerat e sigurisë të familjes Duka, të cilat tregojnë pikërisht autorin i cili, siç ka qenë dëshmia e vet zotit Armand Duka, mbrëmjen e djeshme bëhet fjalë për një të ri i cili ka qenë me një kapuç dhe menjëherë ka hedhur lëndën plasëse pranë derës kryesore të portës së banesës së familjes Duka dhe është larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes. Por ajo që ne mund të konstatojmë në fakt nga pista dhe nga vendi i ngjarjes është se personi i cili ka hedhur pikërisht lëndën plasëse jo vetëm ka mbërritur në vend me një qetësi olimpike gati duke ndezur fitilin e lëndës plasëse, por duket se hyrja dhe dalja, pra largimi dhe hyrja në territorin ku ka hedhur lëndën plasëse është pikërisht nëpërmjet rrugicave të lagjës numër 4, rrugica këto të survejuara gjithashtu nga kamerat e sigurisë për shkak edhe të kopshteve apo bizneseve të ndryshme që ndodhen në këto lagje, ndërkohë që deri më tani nga policia e qytetit të Durrësit janë bërë të mundura sekuestrimi i pamjeve filmike, le themi sigurimi pamjeve filmike nga bizneset përreth kësaj zone për të bërë të mundur identifikimin e itinerarit rrugës së cilën ka ndjekur autori për të larguar nga vendi i ngjarjes. Pati dyshime se të paktën flasim paraprakisht nga informacionet që vijnë nga drejtoria vendore e policisë së qytetit të Durrësit se autori ndoshta nuk e ka pasur synim vendosjen e lëndës plasëse në derën e familjes Duka, por kjo është një pjesë që le themi një pjesë mjaft të vogël në fakt të dyshimeve që janë ngritur deri më tani, ndërkohë që pista kryesore ajo gati prej 95% është se synimi ka qenë pikërisht për të dërguar një sinjal tek familja Duka, ndërkohë që hetimet janë shtrirë gjërësisht, janë marrë disa persona në pyetje, 10 persona janë shoqëruar deri më sot për të marrë në pyetje, janë persona të cilët mund të kenë dieni apo informacione të tjera në lidhje me konflikte të ndryshme që mund të ketë pasur zoti Armand Duka apo qoftë edhe për në lidhje me informacionin, në lidhje me ngjarjen, ndërkohë që të 10 personat janë lënë të lirë pasi kanë shprehur, le të themi, mos dienin e tyre në lidhje me ndonjë pistë të mundshme apo dyshime të mundshme të kësaj ngjarje që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme. Kujtojmë këtu rreth orës 10:03 minuta sipas kamerave të sigurisë, pra është hedhur pikërisht lënda plasëse në portën kryesore të banesës së familjes Duka dhe më pas autori është larguar nëpërmjet rrugicave të lagjës numër 4 në një drejtim të paditur, të paktën me sa bëhet me dije deri më tani, ndërkohë që policia është duke kryer hetimet në banesën e familjes Duka në orarin kur ka shpërthyer lënda plasëse, ndodhej vetëm bashkëshortja dhe djali i Armand Dukës, ndërkohë që Armand Duka ka mbërritur rreth 30 minuta më pas në vend ngjarje dhe në qetësi ai ka deklaruar se nuk ka dyshime nëse kjo ngjarje mund të ketë lidhje me konfliktet që ka pasur së fundmi me kreun e bashkisë së Tiranës zotin Erion Veliaj, por nuk mund të arrinë një përfundim se ku dhe cili mund të ketë qenë synimi i vendosjes së kësaj lënde plasëse. Ai ja ka lënë në formë ironike, le të themi, ja ka lënë në dorë policisë për të zgjidhur pasi trupat e shumta policore që ndodheshin në vend ngjarje kanë nisur hetimin e menjëhershëm dhe pikërisht në ato momente zoti Duka ka deklaruar për kamerat e televizionit e Report TV se me kaq forca të shumta policore nuk është e pamundur gjetja e autorit, ndërkohë që ditën e sotme procedurat vazhdojnë më tej edhe nga ana e prokurorisë rreth i gjyqësor Durrës.